Në Pallatin e Kulturës në Lezhë u dha premier shfaqja teatrale Modus Operandi, e shkruar dhe vënë në skenë nga dramaturgu dhe regjizori Vladimir Doda, i cili merr pjesë edhe si aktor në shfaqje, së bashku me Loredana Gjeçin, Alessio Axhakun dhe Gledia Toma. Pjesa është ndërtuar mbi intervistime të personazheve të ndryshme, kryesisht zëritar, duke ndërthurur elemente humorit dhe realitetit të përditshëm. Publiku e ka pritur me shumë entuziazëm shfaqjen, e cila solli në skenjë një pasqyrim të jetës së përditshme, shpesh me nota komike. Ka pas në qendër rolin e punës, puna në shoqëri. Pastaj një përqindje e madhe, një përqindje, domethënë jo e madhe, por jemi 40% kanë qenë edhe kemi tentuar të peshkojmë, domethënë në rastet të punëve që janë në zhdukje gjithmonë më tepër, domethënë. Dhe edhe sepse kontrastojnë pak edhe të ritmet e shpejta që kërkon teknologjia, kohët e sotme që kanë nevojë për një ekonomi gjithmonë në zhvillim. Për aktoren Loredana Gjeçi ishte hera e parë që interpretonte në Lezhë. Ai thotë se përvoja ishte e veçantë dhe publiku i mirëpriti në një shfaqje ndryshe që flet për aktualitetin. Ndihem shumë e lumtur, mendoj që publiku ka reaguar shumë mirë për shfaqjen, e ka kuptuar. Ndoshta ne paragjykojmë atë, po ai është më gati se ç'mendojmë ne për gjëra të reja, për një teatr i cili flet për jetën, edhe bën edhe të reflektoj, edhe që t'i prek ata edhe t'i përfaqësoj, mendoj. Edhe realiteti është se neve spunton nga realiteti e marrim, së bashku me Vladimirin që ka qenë regjizori, ka qenë një proces shumë interesant sepse pikërisht ne kemi kaluar në këto ndjesi. Pas Lezhës, Modus Operandi do të shfaqet edhe në Mirdit dhe Tiranë, duke ofruar për publiku një vepër krejt ndryshe dhe shumë aktuale për realitetin shqiptar.